I shpallur personaliteti i vitit nga revista Times për vitin 2021, Elon Musk është kthyer një nga njerëzit më të fuqishëm në Shtetet e Bashkuara, duke të rrequr pas tij vlerësime dhe kritika. Elon u lind në vitin 1971 në Afrikën e Jugut. Familja e tij emigroi fillimisht në Kanada. Kur ishte 17 vjeç, fitoi një bursë studimi për ekonomi dhe fizik në Filadelfia të Shteteve të Bashkuara dhe më pas një bursë doktorale për në Stanford, i cilësuar si gjenial në studime. Ai nuk e mbylli doktoraturën, por u shpërngul në Silicon Valley dhe në vitin 1995, bashkë me vëllain Kimball, hapën kompaninë e programeve kompjuterike Zip One, e cila 4 vite më vonë u ble nga Compaq për 300 milion dollar. Më tej i themeloi X.com, e cila u shkri me PayPal, duke formuar ndër të parat kompani që siguruan pagesat online, e gjitha u ble në vitin 2002 nga eBay për 1.5 miliard dollar. Kështu Elon u bë i pari amerikan 30 vjeçar miliarder, duke u përkushtuar më pas ëndrrës së tij për t'u drejtuar hapësirës dhe për këtë krijoi kompaninë hapësinore SpaceX, me të cilën ka realizuar disa objektiva mbreslënëse deri më tani, duke siguruar dhe kontrata afatgjata bashkëpunimi me NASA-n. Ëndra e tij është të zhvillojë një qytet autonom në Mars. Elon gjithashtu ka kërkuar të revolucionarizojë edhe industrinë e automobilizmit, duke prodhuar prej vitit 2008 makina elektrike të përballueshme për konsumatorët. Kompania e tij Tesla ka dominuar 10-vjeçarin e fundit tregun amerikan të makinave elektrike. Revista Forbes e cilësoi në vitin 2022 si njeriu më të pasur në botë, por në rrjetet sociale Musk ka krijuar imazhin e provokuesit, spekulatorit për dregjet ekonomike dhe po ashtu për politikën globale. Komentet e tij kanë nxitur shpesh reagime të ashpra. Lajmi se ai do të blinte Twitterin nxiti entuziazëm dhe njëkohësisht shqetësime. Musk njihet për interesimin e tij tek teknologjia dhe inteligjenca artificiale. Për këtë ai ka ngritur kompaninë Neuralink, e cila është fokusuar tek ndërlidhja e sistemeve kompjuterike me neurologjinë. Përveç kësaj, Musk ka themeluar edhe kompaninë Boring, e cila ka si objektiv transportin e përshpejtuar publik përmes tubacioneve nëntoksore. Musk, i cili ka vuajtur nga sindroma Asperger, një formë kjo e autizmit, është baba i 8 fëmijëve, një prej të cilëve u nda nga jeta pas 10 muajsh.